Nga sot futet në fuqi harta e re gjyqësore. KLG u ka dërguar vendim të formës së prerë gjykatave të apelit në Rrethe, dhe duke nisur nga sot ato do të mbyllen dhe do të funksionojnë vetëm një apel në Tiranë. Elbasani ndonë se nuk preket në mënyrë të drejtë për drejtë nga ky vendim, pasi seancat e apelit zhvilloheshin në Durrës, gjithsesi ndikohet tërthorezi. Kreu I dhomës së avokatëve në Elbasan dhe Mir Çiftja, pohon se përqendrimi I apelit në kryeqytet do të sjellë ngarkesë për avokatët dhe sorollatje për qytetarët. Çiftja arrendit disa nga arsyet që sipas tij e bën hartën e re gjyqësore jo të suksesshme, duke vënë theksin tek vakumi që ka ky sistem gjyqësor me prokurorët. Mendoj që për ne si qytet, nga ana territoriale dhe nga ana nuk do të ke do të jetë në favor të qytetit ton, por lidhur me proceset gjyqësore, lidhur me seancat gjyqësore, nuk mendoj që do të jetë zgjidhja më e mirë sepse do të hasin në vështirësi në momentin e parë mungesa gjyqtarëve. Në gjykatën e apelit do mblidhen gjithë gjyqtarët e apelit në gjithë qarqet e Shqipërisë dhe gjithë e gjithë janë 34 gjyqtarë. Pra ato volum pune që do të kenë gjitha gjykatat e apelit së bashku, 34 gjyqtarë nuk mund të realizojnë. Pra si mas hartës e gjyqësore, do të jenë 76 dhe 78 gjyqtarë, por duke pasur parasysh volumin e dosjeve që kanë gjykatat e apelit, si që është e Durrësit, e Korçës, e Shkodrës, e Vlorës, e Gjirokastrës, gjithë të gjykata dhe e Tiranës bashkë, me gjithë të vakum që ka, gjyqtarësh, besoj që do të jetë e pamundur që ajo gjykatë funksionojë normalisht. Por pos faktin që edhe nga godina në cilën do zhvillohen proceset gjyqësore, është po e njëjta gjykatë që funksiononte gjykata e apelit në Tiranë dikur. Pavarësisht se mund të jenë zgjeruar disa salla, po prapë kurrësi nuk mund ta përballojë fluksin e madh të dosjeve dhe çështjeve që duhen gjykuar. Harta e re gjyqësore u bë për të lehtësuar qytetarët. Dhe normalisht duhet të funksiononte në lehtësimin në ecjen sa më shpejt procese gjyqësore. Por në rastin konkret me kaq pak gjyqtarë sa janë në gjykatën e apelit të përgjithshme dhe me gjithë të vakum që ka gjyqtarësh, mendoj që nuk do të arrijë qëllimin e dëshiruar. Qytetarët duan një orë më parë ta mbarojnë procesin gjyqësor, duan një orë më parë të mbarojnë hallet e tyre në gjykatat e Republikës së Shqipërisë, por mungesa e gjyqtarëve është shkaku numër 1 që sot ne nuk bëjmë gjyqje. Gjykata e apelit në Shkodër, në Vlorë, Durrës, Korçë dhe Gjirokastër shkrihen, ndërsa do të mbetet hapur vetëm një zyrë informacioni për qytetarët. Në këto zyra do të punojnë tre nënpunës civil gjyqësor dhe qytetar. Do të kenë mundësi të depozitojnë vetëm kërkesat. Ndërkohë 13 gjykatat e shkallës së parë do të mbyllen me 1 maj.